Të ndëruar shikues, përshëndetje, ky është edicioni lajmeve i orës 22 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Drejtoria për hetimin e trafikimit me narkotik nga Policia Kosovës ka realizuar një operacion antidrog në Mitrovicën e Veriut. Gjatë këtij operacioni koduar me emrin Shpata, i cili u realizua në tri lokacione, janë zbuluar tre laborator me bim narkotike. Dy laborator me rreth 1200 bim narkotike, si dhe laboratori i tret pa bim me pajisje të sofistikuara për kultivim të bimeve narkotike në të. Si thuhet në raportin policor, deri në këtë fazë janë arrestuar si të dyshuar dy persona të komunitetit serb. Edhe ministri i punëve të brendshme Gjeral Sveçta ka folur për operacionin e sot me antidrog në veri të vendit. Ai ka thënë se bashkëpronari i laboratorit tashmë të shkatruar është personi i cili sulmoi policinë e Kosovës në urën e Bistricës muajin e kaluar, ndërka që vlera e llogaritur e sasisë së lëndës narkotike dhe pajisjeve është rreth 2.3 milion euro. Ato kanë mbrojtur vetëm fijet e krimit që dërgojnë në ndërtesën prezidenciale të Serbisë, aty nga ku Vučić dirigjon klanet kriminale për parat e trafikut, me të cilat më pas sulmon shtetin tonë në emër të drejtave të qytetarëve, ka shkruar ministri Sveçla. Ndërsa ministrja e ekonomisë Artane Rizvanoli, duke e përshëndetur operacionin e policisë, ka thënë se kjo është arsyeja pse pagesa e energjisë elektrike në komunat veriore kundërshtohet. Biznesi i paligjshëm, i cili po lulëzon me energji elektrike të vjedhur, është i lidhur me strukturat e kontrolluara nga Serbia dhe trajtohen si heronj në Serbi, ka shkruar Rizvanoli në rrjetin social Twitter. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se strukturat paralele të kontrolluara nga Serbia në komunat veriore të Kosovës u kanë kushtuar qytetarëve dhe taksa paguesve në pjesën tjetër të vendit 320 milion euro në faturat e papaguara të energjisë dhe 17 milion euro në faturat e furnizimit me ujë që nga viti 1999. Kurti ka shtuar se këto struktura paralele pengojnë edhe zbatimin e marrëveshjes energjetike arritur mes Kosovës dhe Serbisë. Pa nxitje për të kursyer, konsumi në këto komuna u rrit me mbi 70% në një dekadë, pjesërisht për shkak të kultivimit të drogës dhe kriptominimit, ka shkruar Kurti në rrjetin social Twitter. Sipas Kurtit, Kosova ka humbur 300 milion të tjera për shkak se Serbia i ka detyruar tregtarët e energjisë elektrike t'ia paguajnë TVSH-n e energjisë elektrike Serbisë. Që nga viti 99, Kosova ka humbur më shumë se 300 milion euro të tjera për shkak të veprimeve të Serbisë, si refuzimi i dhënjes së tarifave të transmisionit dhe detyrimi i tregtarëve që t'i paguajnë TVSH-n Serbisë për tregtin tonë të energjisë elektrike. Edhe tani, refuzimi i Beogradit për të lejuar tregtin Kosovë-Serbi i kushtoi Kosovës deri në 10 milion euro në muaj, ka shkruar Kurti. Ndrojmë temë të informacionit. Pas vizitës së fundit në Kosovë dhe Serbi, emisari i BE-s Miroslav Lajçak ka paralajmëruar takimet të nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, por ende nuk dihet se kur do të ndodhë një takim mes të dy palëve. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për Parim Kryeziu ka deklaruar për RTK-n se kryeministri Albin Kurti është i gatshëm për takim, andaj edhe janë të në kontakt të vazhdueshëm me Bashkimin Evropian për caktimin e takimit të radhës. Për vërejtjet e BE-s për 2 nga 6 kushtet që kryeministri Kurti ka paraqitur për marrëveshjet e datës 19 prill të vitit 2013, Kryeziu ka deklaruar se për këtë mund të përgjigjet zyra e emisarit Lajçak. Lidhja demokratike e Kosovës ka renditur si që ka quajtur disa nga mashtrimet e mëdha nga ana e qeverisë Kurti. Sipas LDK-s, lëvizja vetëvendosje premton të energji të qëndruar, të qëndrueshme dhe të lirë, kurse shton se realiteti është shtrejtimi 100% i energjisë elektrike. Kësisoj, LDK thotë se lëvizja vetëvendosje ka mashtruar për energji të lirë dhe energji të qëndrueshme. Po ashtu, partia drejtuar nga Lumir Abdigjiku thotë se qeveria nuk e ka asnjë angazhim për të rritur kapacitetet gjeneruese. Turqia, goditur nga tërmeti, ka lëshuar një numër të madh urdhër arrestësh për ndërtuesit e banesave pas tërmetit katastrofal të Sahanës, nga i cili numri viktimave së bashku me Sirin ka shkuar mbi 33.000.
Zyrtarët në Turqi kanë lëshuar 113 urdhër arreste në lidhje me standardet e ndërtimit të objekteve në tërmetin e Sahanës. Policia turke ka marrë tashmë në paraburgim të paktën 12 persona duke përfshirë kontraktorët e ndërtimit. Ndërkohë trazirat në Turqinë jugore kanë ndërprerë përpjekjet e shpëtimit në disa vende ku numri i viktimave vazhdon të rritet. Përderisa priten më shumë arrestime, ky veprim nga shumë njerëz shihet si përpjekje e pushtetit për të larguar fajin e përgjithshëm të katastrofës. Për vite, ekspertët paralajmëruan se shumë ndërtesa të reja në Turqi ishin të pasigurta për shkak të korrupsionit endemik dhe politikave të qeverisë. Ato politika lejuan të ashtu quajturat amnisti për kontraktorët të cilët devijuan rregulloret e ndërtimit në mënyrë që të inkurajonin një bomb ndërtimi duke përfshirë rajonet e prirura nga tërmeti. Mira ndërtesa u shembën gjatë tërmetit duke ngritur pikpyetje nëse ndikimi i fatkeqësisë natyrore u përkeqësua nga dështimet njerëzore. Me zgjedhjet në Prag, e ardhmja e presidentit Erdogan mund të jetë në pikpyetje pasi ai ka kaluar 20 vjet në pushtet. Erdogan ka pranuar mangësitë në përgjigjen e shtetit ndaj katastrofës, por gjatë një vizite në një zonë të fatkeqësisë, ai u duk se fajsoi fatin, ku tha se gjëra të tilla kanë ndodhur gjithmonë. Në ditën e 6 pas rënjes së tërmetit, situata po bëhet edhe më të shpruese. Të shtunën shpëtimtarët gjerman dhe ushtria austriake ndërprejnë operacionet e kërkimit për shkak të përleshjeve mes grupeve të paidentifikuara në provincën Hatay. Siguria pritet të përkeqësohet pasi furnizimet ushqimore paksohen, ka deklaruar një shpëtimtar. Por kërkimet për të mbijetuar kanë rifilluar në mbrojtjen e ushtrisë turke. OKB-ja ka paralajmëruar se më shumë se 800.000 njerëz janë pa ushqim adekuat dhe agjencia e saj ndihmës në teren po paralajmëron se numri përfundimtar i të vdekurve nga tërmeti ka të ngjarë të dyfishohet. Njësitet e specializuara të kërkim shpëtimit të ushtrisë së Kosovës kanë arritur që të nxjerrin të gjallë nga rënojat e një objekti të shkatruar, një 50 vjeçar dhe 2 orë më vonë edhe një 13 vjeçare. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj ka shkruar në rrjetin social Facebook se pas një pune të balodhshme dhe shumë sfiduese me rrezikshmëri të lartë e me angazhim maksimal, të pathyeshëm dhe të pandalshëm ndjehen te vajzat e ushtrisë së Kosovës, së bashku me ekipet e ushtrisë turke, sot pas 162 orëve që nga tërmeti kanë arritur të nxjerrin të shpëtojnë dy jetë, një burr rreth të 60-tave dhe një vajzë 13 vjeçare. Sipas Mehajt, ekipet e FSK-s janë të motivuar dhe po japin të gjithë energjinë e tyre për të shpëtuar jetët e njerëzve që janë në rënojat e objekteve të shkatruara nga tërmeti. Përveç ushtrisë së Kosovës edhe ekipet e shpëtimit në Turqi po vazhdojnë me operacione për kërkim shpëtim. Me këtë rast edhe shoqata e Kosovës për kërkim dhe shpëtim është duke bërë punë vullnetare në shpëtim të qytetarëve dhe gjetjen e viktimave nga rënojat pas tërmetit të shkaktuar. Të vendosur në njërën nga zonat më të prekura nga tërmetin në Turqi, shoqata e Kosovës për kërkim dhe shpëtim bashkë me pjestaret e vendosur në Hataj, po vazhdojnë me kërkim shpëtim. Mentor Maloku, në një deklarat për RTK-n, ka dhënë detaje nga operacionin sotëm dhe punës vullnetare që po bëjnë. Ne si shoqata që kemi ardhë për të mandimin tonë, jemi mundu dhe do të mundohen dhe në fund të ajope maksimumin, qoftë për që kemi ardhët për të shpëtuar jetë, por edhe që ajo është edhe nevojshme, edhe të ndimojme edhe për nxjerrjen e trupave dhe të qytetarëve. Po ashtu, ai ka njoftuar për gjendjen aktuale atje. Do thuaj se në çdo shtëpi së paku do të një banor është i vdekur. Për shembull, atje në shtëpinë atje përballë që kemi, atje kemi nxjerr familjar, që kanë qenë mbi 7 persona dhe në të shtëpi. Tani për momentin jemi këtu përballë, ne jemi duke gërmuar për ta gjetur një familjar edhe këtu. Ndjekim nxjerrur nga kjo shtëpi 2 nën dhe djalë. Nga tërmeti në Turqi dhe Siri janë shkaktuar mbi 33.000 viktima. Donë se për popullin turk, ndima ndërkombëtare nuk po mungon, nga ana tjetër sirianët po ndihen të harruar dhe vetëm në mëshirën e Zotit.
Katastrofe fundit natyrore e një magnitude të lartë, la të vdekur mbi 29.000 persona në Turqi dhe mbi 4.500 sosh në Siri. Nga dëmet kolaterale që pësoi shteti turk, e gjithë bota u ngrit në këmbë në ndihmë të të prekurve, duke ofruar mbështetje emergjente dhe sensibilizim. Mirpo e njëjta nuk po ndodh edhe në Sirinë veriperëndimore. Ndonë se këto dy vende i ndanë një muri nga pika kufitare, dora e ndihmesës nuk poshtrihet për këta të fundit dhe kësisoj pëndihen të harruar. Zonat e kontroluara nga rebelet në Sirinë veriperëndimore është shkatruar nga më shumë se një dekade luftës civile. Ata nuk mund të marrin ndihmë nga pjesët e kontroluara nga qeveria e Sirisë pa autorizimin e Damaskut. Është një enklave rezistencës nga sundimi i Bashar al-Asadit në mbrojtjen turke, i cili kontrollohet nga një grup islamik që dikur ishte i lidhur me Al-Qaidën. Qytetarët në Siri kanë deklaruar për medje se përveç mëshirës së Zotit, nuk kemi marrë asgjë nga askush. Pavarësisht thirrjeve për ndihmë në nxjerrjen e të ngujuarve në rrenoja, tani më janë të gjithë të vdekur. U përpoqëm, por askush nuk dëgjoi, tha ndërtierash një qytetar. Madje ata përmes një mbishkrimi shkruajtën faleminderit për ndihmën, ne vdekëm. Zyrtari me i lartë i ndihmës humanitare të Kombeve të Bashkuara, Martin Griffiths, pranoi se UKB-ja kishte dështuar të ofronte ndihmë për njerëzit në rajonin e kontrolluar nga opozita e Sirisë, që nga tërmeti shkatrues i SHN-s. Ai nëpërmjet një shkrimi në rrjetet sociale tha se me të drejtë ndihen të braktisur, duke kërkuar për ndihmë ndërkombëtare që nuk kanë berritur. Ai shtoi se detyra e tij primare është të korrigjohet ky dështim sa më shpejt që është e mundur. Katri javë që shumë zona në Kosovë preken si pasu e vërshimeve, por shumë nga banorët, si ata të largjës boshnjakëve në Mitrovicë Veriut, vazhdojnë të balafaqohen me pasuat e pas këtyre vërshimeve. Ata kërkojnë nga organet gjergjëse që të dalin në ndim sa më shpejt për ta te kaluar këtë kriz, ndërkohë që ndimën e vetëme kishin marrë nga Mitrovica e Jugut. Pishin edhe vetë si sështë e banushme. Familia Avdiu në lagjen e Boshnjakëve në Mitrovicën e Veriut është njëra nga familjet e cila ende po i vuan pasojat nga vërshimet. Kjo familje thot se pas situatës së vërshimeve kishte gjetur strehim të përkohshëm dhe se u detyruan të kthehen sërish në shtëpinë e tyre, kushtet e së cilës nuk janë as pak të banueshme. Me friza, me shporeta, me maqina, me kret çka ka, me kaucha, me kret dam i shku poshtë. Ofer tash një 3-4.000 euro, 5, po valojnë, bo. Jashtë na qëta smi, na kanë pështu. Të njëjtën gjendje të rënd kanë edhe familjet tjera, për çka thonë se përveç vizitave, nga pushteti lokal dhe ai qendror nuk kanë marrë as një ndim. Në përmëmin të njëmë të najtë njëgë, një shtepi, po falë zotit ajo gruja që më ka shu shpinë që rasën ka lypë. Më ka thonë, jo, sa të kishë nevojë rreqë aty, ama për më këthin këtu në shpita, njerës ka shancë. Kretë janë të dëmtune, kretë janë të shkatrune. Tre vlazni jetojme në Jobar, i kemi shpijat në Domas, fatin e kemi të njëjtë. Kështu që tri shpijat i ka shkatru. Ndërkaq kryesuesi i kuvendit komunal në Mitrovicën e Veriut, Nexhat Uglanin, tha se gjendja banorve në këtë lagje është alarmante, përderisa kërkon nga qeveria të ndërmar hapa konkret për të dalë nga kjo situatë. Ai tha se aktualisht janë 65 shtëpi të vërshuara e të cilat nuk janë në situatë të mirë për jetë normale. Gjendja është alarmante edhe për çato, po bëjmë apel ministrive përkohëse edhe qeverisje se sa ma shpejt me ndimu edhe me nadalë përkrahje, sepse na njëherë për njëherë s'kena përkrahje qeverisjes adekvate, e cila është obligume ndaj qytetarëve dhe komuniteteve që janë gjendje shumë kritike edhe janë këthyne për shpijat që s'jon kushtet adekvate për një jetë normale. Nga vërshimet e 19 janarit, përveç Mitrovicës, dëmet konsiderohen shumë të mëdha edhe në komunat si Skënderaj, Klin e Istok. 11 vjet më parë, pas një orteku që kishte rënë në rreselis të komunës së Dragashit, patën humbur jetën 10 anëtar të familjes Reka. Kësaj tragjedie i shpëtoi vetëm një fëmijë që ishte nxjerr nga ushtria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë. Megjithatë, frika dhe kujtimet janë të freskëta për banorët që jetojnë sot aty. K
Ky është vendi ku 11 vite më parë një ortek famkeq përfshiu restelicën në komunën e Dragashit. 10 persona vdiqën, ndërsa 16 shtëpi u rrafshuan. Edhe pse kanë kaluar 11 vjet, rënojat tregojnë shumë për tragjedinë e asaj dite. 7 shtëpi nuk duken më fare në lagjen e rekajve në Restelicë. As banorët të tjerë nuk u kthyen më të jetojnë këtu. Ndonse disa shtëpi të tjera u rindërtuan dhe u morën disa masa për të parandaluar rrëshqitjen e borës në këtë pjesë të fshatit. Naçi kuça porodice Reka je bila ovde tamo. Shtëpia e viktimave të familjes Reka ndodhet këtu, ndërsa në përgjithësi kjo familje ka migruar jashtë vendit, po ashtu edhe e mbijetuara e asaj kohe, 5 vjeçarja Amsera, me gjyshin e saj ndodhet në Itali. Sa i përket frikës, mund të themi që janë marur disa masa, siç e potencova edhe më herët, mbjellje e fidaneve nga komuna në atë kohë dhe projekti i Gjajkës për vendosjen e shtyllave të drurit, japin shpresë dhe siguri për parandalimin e ortekut të borës. Në emërtimin e banorëve më të vjetër, ai vend ku ndodhi tragjedia 11 shkurtit të vitit 2012, quhej Platishta, që do të thot i rëshqitshëm, thot Gafur Doda. Platisha po tojshin Goranqe ose Boshnaqe ku po vjen orteku. U kon shka u kon këto mas 100 vjetë e ka artë. Fshati pozitën gjeografike e ka të vështirë. Emoti mund të na befasoj brenda ditës, thon banorët. Nuk i dihet, ne jemi vend malor, ortecet mund të na befasojnë, por çfarë të bëjmë? Zoti ka vendosur që të jetojmë këtu. Çfarë do ndih për fshatin nga kushdo, është e mirëseardhur. Banorët vazhdojnë të jetojnë me frikë dhe kujtimet e tragjedisë vitit 2012, ku nga orteku u vdiqën 10 anëtarë të një familje, e vetmja e mbijetuar ishte një fëmijë. Forcat ukrainase dhe ato ruse po vazhdojnë me luftime të ashpra në rajonin e Donetskut, përderisa inteligjenca britanike thotë se ditët e kaluara kanë qenë periudha më vdekjeprurëse për ushtrinë ruse që nga fillimi i luftës në Ukrainë. Forcat ruse janë duke vazhduar sulmet përgjatë linjës së frontit në Donbas, si dhe në rrethinat e Bahmutit dhe Vuhledorit. Përkundër sulmeve të pandalura, Rusia ende nuk ka arritur ndonjë sukses, përderisa njësitet ukrainase deri me tani po arrin të mbajnë pozitat e tyre. Megjithatë, disa raporte prej lindjes së Ukrainës thonë se Rusia, cila gjatë javave të kaluara tu bëi një numër të madh të armëve dhe ushtarëve të rinj, tani më është në fazat e para të ofanzivës së re. Ndërkohë, inteligjenca britanike ka thënë se ditët e kaluara kanë qenë periudha më vdekjeprurëse për forcat ruse që nga fillimi i luftës në Ukrainë. Sipas tyre, që nga fillimi i shkurtit, Rusia ka humbur mesatarisht 824 ushtarë në ditë. Britanikët thonë se ky numër mund të jetë edhe më i lartë, pasi që në numrim janë marrë parasysh vetëm vdekjet që mund të konfirmoheshin. Londra gjithashtu tha se edhe Ukraina është duke psuar humbje të mëdha në njerëz, megjithatë në numra shumë të vegjël se Rusia. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicion në orës 23. Miru pafshim.